Emri nuk ishte në agjendën e Kocias, po poski, qytetarët të din, Greqia s'është armike. Komisioni ad hoc është blokuar, a do të ndërhyj faktori ndërkombëtar. Nga e hëna në Prokurorin Publike Speciale dëshmitar të ri, nëse nuk i sjell ftesa e dyti, sjell gjyqi. Sonte loja kthyese Shkëndija Gent, mira tifoz në Shkup duan fitoren e tetovarve. Qyteza Matrice është rrafshuar me tokën, bërin në 250 numri të vdekurve nga tërmeti, 13 viktima nga sulmi në Universitetin Amerikan në Kabul, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sulm mbi të ardhmen e Afganistanit. Keri në xhedat të Arabisë Saudite, takime multilaterale për krizën në Lindjen e Mesme. Zbulohet një planet i ngjashëm me tokën, Proxima B, 40 dritë larg planetit tonë. Emërma shikues të ndëruar, është kjo magazina informative orës 18:30 minuta. Thellimi i marrëdhënieve ndërmjet Maqedonisë dhe Greqisë, perspektiva europiane e ardhmja e Bashkimit Evropian, ishin temat për të cilat u diskutua ndërmjet ministrave të jashtëm të Maqedonisë dhe Greqisë. Megjithatë, në këtë takim nuk u fol për kontekstin e emrit. Edhe pse shefi diplomacisë greke Nikos Kolzias erdhi për vizitë në Shkup, megjithatë gjatë kohës së takimit me ministrin e jashtëm Poposki, ai as edhe një herë të vetme nuk e përmendi emrin Maqedoni, duke u shërbyer me formulimin vendi miqësor verior. Kocias tha se me Popovski nuk ka biseduar për problemin e emrit të shtetit, duke sqaruar se në praktik të zgjedhjeve në vendin ton nuk është i përshtatshëm momenti për të biseduar për këtë çështje. Nuk kemi biseduar për emrin, sepse ram dakord fillimisht të bisedojmë për bashkëpunimin ton. Unë jam për kompromise të mira, jo për kompromise të këqija, kompromise që do të na lirojnë nga prangat e historisë. Historinë nuk mund ta ndryshosh, por gjithashtu nuk mund të shkruash as histori të re. Sipas Kocias, dallimet duhet të zgjidhen në mënyrë paqësore, pa imponime nga asnjëra palë. Popovski ndërkaq deklaroi se angazhohet për tejkalimin e paragjykimeve tek shumë qytetarë, të cilët kanë bindjen se Greqia punon kundër interesave të Maqedonisë, gjë që sipas tij duhet të ndryshojë. Po Makedonia predolgo postoji qustvo deka Grcia... Në Maqedoni një kohë të gjatë ekziston mendimi se Greqia po punon në zhbërjen tonë. Duhet të arrijmë në fazën ku do të ndjejmë se Greqia na është partner. Ne sot jemi realitet dhe planifikojmë të jemi këtu ku jemi. Andaj duhet të bindim partnerët tanë grekët se nuk planifikojmë të zhvendosim në ndonjë vend tjetër. Sipas Poposki, deri tek një zgjidhje mund të arrihet nëpërmjet masave konkrete dhe rritjes së mirëbesimit të ndërsjell. Kocias sot u takua edhe me kryetarin Gjorgji Ivanov dhe me kryeministrin Emil Dimitriev, por jo edhe me përfaqësues të partive politike. Partia opozitare LSDM konfirmoi për televizionin 21 se fare nuk janë kontaktuar nga delegacioni grek. Kjo është vizita e dytë e shefit të diplomacisë greke në Maqedoni, si pjesë e programit për ndërtimin e mirëbesimit ndërmjet dy vendeve fqinje. Për ndryshe, konteste për emrin e Republikës së Maqedonisë tani më zgjat 25 vjet, ndërsa as ndërmjetësimi kombeve të bashkuara nuk ndikmoi për zgjidhjen e tij. Si pasoj, Maqedonia tani më 8 vjet ndodhet në pragun e NATO-s, por jo edhe si antare në këtë aleancë ushtarake. Kjo gjë u reflektua edhe në proceset e afrimit me Bashkimin Evropian. Nëse të pandehurit dhe dëshmitarët të cilët janë tëftuar në bisedë informative nuk i përgjigjen ftesës së prokurorisë publike speciale më tepër se dyherë, atëherë kjo prokurori do të shfrytëzoj mundësinë ligjore dhe do të kërkojë që t'i sjellë policia dëshmitarët. Një herë azi nga prokuroria publike speciale paralajmërojnë se nga e hëna në bisedë informative do të ftohen edhe persona të rinj. Nuk ka ikje nga drejtësia. Së pak e kështu paralajmërojmë nga Prokuroria Publike Speciale. Kjo pasi që disa nga dëshmitarët në procedurë parahetimore deklaruan se janë në pushim ose në udhtime zyrtare dhe për shkak të kësaj nuk kanë mundur të përgjigjen ftesës së Prokurorisë Publike Speciale. Por PPS-ja planifikon që me çdo kusht ta shfrytëzojë mundësinë ligjore për të marrë dëshmitë të njëjtëve. Si thon nga ekipa e Katica e Nevës, nëse një person pa marrë parasysh nëse është i ftuar si dëshmitar apo si i pandehur, nuk u përgjigjet dy herë ftesës së tyre, atëherë për këta persona PPS-ja do të kërkojë arrestim. PPS-ja do të jep urdhra për arrestim pavarësisht nëse personi në fjalë gjendet në Maqedoni apo jashtë saj. Siç shpjegon për televizion 21 zëdhënësja e PPS-s Lilen Çeristevska, kjo prokurori do të përdorë të gjitha mjetet ligjore. Kjo është rregulluar në përputhje me ligjin dhe ne nuk mund të japim urdhra për arrestim, mirë po mund të kërkojmë që urdhër për arrest të jap gjykata, nëse janë plotësuar kushtet ligjore, respektivisht nëse personat e ftuar nuk paraqiten ndaj ftesave tona dy herë dhe nuk e arsyetojnë mungesën e tyre.
Kryetari i komunës së Pushtecit Edmond Temelko është personi i parë i cili është arrestuar me urdhër të prokurisë publike speciale në muajin shkurt të këtij viti. Ai është pjesë e hetimit të rastit Titanic dhe dyshohet për parregullsi zgjedhore. Përndryshe nga PPS-ja paralajmëron se prej të hënës në bisedime informative do të ftohen persona të tjerë. Prokuria publike speciale ka njoftuar se qatë kësa javë nuk do të ketë asnjë dëshmitar apo të dyshuar në pyetje. Dërsa nga java tjetër në këtë prokurori presim të shohim fytyra të reja. Deri tani në mes të tjerëve në PPS kanë dhënë dëshmi edhe Andrej Zhernovski, Gordana Jankulovska, Goran Grujovski, Mentu Thaçi, Silvana Boneva, Arif Ekmet Xhemaili si dhe Samka Ibrahimovski. Zgjedhja e antarit të 5 të komisionit ad hoc është bllokuar. Edhe në këtë rast, me gjas do duhet të intervenoj bashkësia ndërkombëtare. 4 antarët e komisionit ad hoc as sot nuk arritën të merren vesh se kush do të jetë antari i 5 i këtij organi, i cili është para par të jetë shqiptar. Ka skaduar afati për implementimin e komisionit ad hoc për mbikëqyrje të medjave gjatë fushatës zgjedhore. 4 antarët që janë zgjedhur paraprakisht me propozim të VMRO-DPMNE-s dhe LSDM-s, as sot nuk arritën të merren vesh për zgjedhjen e antarit të 5 të këtij komisioni, i cili ishte paraprakisht të jetë shqiptar. Sipas informatave, Daud Dauti dhe Sefer Tahiri janë emrat të cilat akoma janë në lojë për këtë pozitë, edhe pse nga komisioni në fjalë nuk kanë dashur të vërtetojnë apo të mohojnë këtë. Çikuame deka politikëtë subjekti, znaczy politikëtë parti, megjinarën. Presim që subjektet politike dhe faktori ndërkombëtar i cili është garantues i marrëveshjes së Përzhinës të merret vesh në ndonjë mënyrë tjetër, sepse kjo do të thotë bllokimin një pjese të procesit. Përdalëm nga Kostovski, gazetari propozuar nga VMRO-DPMNE-ja, Cvetin Çelimanov thotë se kjo punë patjetër duhet të zgjidhet në hapësirat e agjencisë. Tani uspëfme da. Nuk arritëm të merremi vesh, kemi qëndrime të ndryshme dhe për shkak të kësaj vendosëm që sot të gjejmë kohë për konsultime, kurse pastaj ta kryejmë punën që na është besuar. Zgjedhja antarit të 5 të komisionit ad hoc ishte arsye për reagimet e sotme partijake. Nga LSDM-ja thonë se antari i 5 duhet patjetër të jetë ekspert, i cili do të punojë në mënyrë të pavarur e jo siç thonë si agjencia e partizuar për shërbime audio dhe audiovizuele. Një herë azi LSDM-ja akuzoi VMRO-DPMNE-n se po e parandalon ekipimin e komisionit ad hoc. Ndërkaq, më njëherëshëm ka qenë reagimi i VMRO-DPMNE-s, prej ku thonë se mbështesin plotësisht komisionin ad hoc për zgjedhjen e kanditatit më të mirë dhe gjithashtu porositën se antarët e të njëjtit nuk guxojnë të bien prej trysnisë së LSDM-s edhe Zoran Zaevit. Agjencia për shërbime audio dhe audiovizuele nëpërmjet një kumtese kërkojnë nga partitë të ndalojnë me vlerësimet voluntere për profesionalizmin të trupit regulator. Në kumtes bëhet tire që agjencia të mos përfshihet në përplasjet ndërpartijake. Partia Liberal Demokrate kujtoi se për 4 vjet rresht po i propozon pushtetit që të vendos për një fundjavë në vit, e cila do të shërbente për shitje patatim. Këtë ide thonë se e bazojnë në një praktik 15 vjeçare amerikane, ku shteti heq dorë nga tatimi gjatë një fundjave të caktuar të vitit, me qëllim që çmimet të ulen në atë masë sa që të nxitet konsumatori për të shpenzuar më shumë para. Nënkryetari i PLD-s Zoran Shapuriq thotë se edhe në vendet europiane kjo praktik ka filluar të aplikohet, madje në vend të një vikendi të jetë një javë e plot patatim. Iniciativa për vikend patatim ka gjetur pritje shumë të përshtatshme prej qytetarëve dhe tregtarëve. Për fat të keq, pushteti nuk tregoi interes për këtë iniciativë të Partisë Liberal Demokrate. Pas ndërimit të pushtetit në qeverinë e re, ku do të participoj PDL-ja, do të realizoj këtë ide të kahmoçme. Sot në Shkup mediet uftuan nga dy burra për të folur rreth një organizimi që ata paramendojnë të organizojnë. Gazetarëve u than se ata po synojnë të përfaqësojnë shqiptarët në diaspor dhe të ofrojnë zgjedhje për të gjitha problemet që ka shteti. Këto dy burra po thonë se kanë zgjidhje për shumë probleme që ka Maqedonia. Të dy jetojnë jashtë shtetit, njëri në Angli e tjetri në Belgjikë. Janë drejtues të organizimit të shqiptarëve nga Maqedonia, ndërsa sot thirrën një konferencë në Shkup, prej ku ofruan bashkëpunim me cilën do nga opozita, që e do rrëzimin e qeverisë. Njëri numëroi disa kushte të cilat duhet plotësuar për të shpëtuar Maqedoninë. DSM-ja nuk heziton dhe ua përkujton edhe sot. Maqedonisë të ndrohet emri i shtetit që të integrohet në NATO. 2. Maqedonisë të ndrohet edhe flamuri i himnit dhe stema.
të filloj procesi për regjistrimin e popullsisë sipas standardeve perëndimore dhe në mbikëqyrjen e rrep të OSB-s. Për këto tre kërkesa, kriza vetëm që do të thellohet. Kurse tjetri, Mehmet Ali Amidi, që përfaqëson këtë organizatë të diasporës në Benelux, thotë se problem paraqet edhe kapja e shtetit nga partitë në pushtet. Arsyet pse ne sot kemi ftuar këtë preskonferencë janë të ndryshme. Sikur se janë edhe problemet dhe çështjet tona të ndryshme për të gjetur zgjidhje për shumë probleme. Por ajo që mbetet problem kryesor dhe që na prek të gjithëve është sistemi unitar dhe kapja e shtetit nga elita e korruptuar dhe të lodhura nga kronet mafioze të VMRO, DPMN dhe DUI. Organizatorët e kësaj konference sqaruan se nuk e kanë të regjistruar këtë organizim të tyre në asnjë prej institucioneve të vendit, por pretendojnë se kanë anëtar gjithandej. Andaj edhe janë ankuar në këtë paraqitje para gazetarëve se votat e diasporës po keq përdoren, por prova nuk ofruan. Diskutimi është për në Komisionin Parlamentar për Financa dhe Buxhet në lidhje me propozim ligjin për rritjen e buxhetit për ballafaqim me fatkeqësitë natyrore. Deputetët me akuzat të ndërsjella për atë se kush është fajtor për përmbytjet e 6 gushtit. Në të ardhmen, 5% e buxhetit të destinohet për të ballafaquar me fatkeqësitë natyrore. Gjithsesi, kjo shumë parash e cila është rreth 150 milion euro, të mund të shfrytëzohet pas shpalljes së gjendjes së krizës. Ky është propozimi VMRO-DPMNE-s dhe BDI-s, deri te Komisioni Parlamentar për Financa dhe Buxhet. Deputeti i BDSH-s Bekim Fazliu tha se Maqedonia është vendi vetëm ku fatkeqësitë natyrore ndodhin si pasojë fatkeqësive politike. Pa nuk është tetova që 10 vite krizë elementare si pasojë e kësaj qeverie për shkak se nuk ka ujë për pije. Pa nuk është çajiri për ditë në krizë elementare. Një shi që bjen çajir, ke vërshime. A nuk është krizë elementare që 10 vite Haraçina dhe Hasanbeki me kanalin Haraçinës? Deputeti Krsto Mukoski tha se ky ligj do të ndihmojë në situata krizash. Nemojte da pravime fama od jedno zakon... Të mos ngrem plugur për një zgjidhje ligjore që është në interes të qytetarve të Maqedonisë, në rastin konkret për banorët që posuan nga përmbytjet. Në të ardhmen, mos dashtë të zotit të ndodhë, me gjitha të në shumë aspekt është e mundshme që këto gjërat të përsërite. Deputeti i LSDM-s Marian Çonikullov tha se rritja për 2% e kësaj shume nuk përbën do një dalim të math. Kako s'me krivi një? Si ne që kemi fajtor, hajde thoni se si fajtor që kemi ne. Kush e pengoi drejtorin për mbrojtje dhe shpëtim të ndërhyj në kohë? Kush e pengoi drejtorin hidrometeorologjike të veproj siç duhej? Kush e pengon te kuvendin? Kush po pengon tani të vazhdojt me procedurat për sanim të kësaj krize? Deri tani, Ministria kishte të drejt të bëj rishpërndarje të mjeteve në buxhet, në lartësi deri më 5 milion euro. Si pas arsyetimit të Ministrit të Finansave Kiril Minovski, miratimi i këti ligjit bëhet me qëllim që në të ardhmen procedura e dëmshpërblimit të bëhet më shpejt. Gjyshi e lifes së vogël që është zhdukur prej ditës së vërshimeve katastrofale që ndodhen më 6 gusht, përmes dhimbjes bën apel deri tek qytetarët që të shtunën të mblidhen sa më shumë për të kërkuar antaren e vogël të kësaj familje. Ata që kanë dëshirë të ndihmojnë kësaj familje duhet të vinë të shtunën tek fusha sportive Fortuna në orën 9 të mëngjesit. Në ndihmu qyteta kërkojnë mërë shtunën më ashtu kretë. Po atëra dhe të vinë policia, dhe të vinë rrushtëria, dhe të vinë, ashtu da kanë pretu. Erë më të të shumë zëtër kur po delë, dhe ku po ndohë, dhe shala, më se ka po zotin asip që mund gjithë shtunën e fëmi. Kritë edhe shqiptarët e Maqedonisë, kush do në këtu parë rrethet që janë mangate, dhe kush do një ndimin e dhe neve, që ta kërkojmë sa më shumë të kete njerëzi. Për renovimin e shtëpive në lagjen Hasanbek dhe Stajkov, së ndim kanë ofruar edhe disa firma. Ndihma konsiston në bojra pëllyre, në gjithës plakash si dhe mjete për të eliminuar mykun nga muret e shtëpive të vërshuara. Për shtëpit e vërshuara nga përmbytjet e 6 gushtit, sot kanë arritur disa ndihma materiale për rinovimin e tyre. Ndihma përbëhen nga ngjyrat për lyrën e murëve, ngjitse plakash, si dhe ngjyrë për dyshemet. Ndihma është organizuar nga firma e minjerave, Rudnici Bonjani, bashkë me organizatën El Hilal. Sot organizata humanitare El Hilal
nga një donator nga Shkupi, nga një kompani, pranon një sasi të ndihmave humanitare në material dërdimor, përkatësisht ngjitse për pllaka të kuzhinës dhe të banjos, gjithashtu polikolor ngjyrë dhe firnajs ose ngjyrë për dysheme. Banorët shprehen se kjo ndim për të lyer shtëpit, për atë është e mirëpritur, edhe sado pak një ndim. Do një ndim, faleminderit, është një ndim sado kohë i mlojnë atë shpërblimet pak, por do një kuzhinë, për do një kupat të ilë. Edhe në Lagjen Stajkovs, firma Bekamet nga Serbia sot ka dhëruar për banorët e asaj zone boj për lyerjen e shtëpive. Kompania ta Bekament për ku ovlastenjat zastavë. Kompania jonë në bashkëpunim me një firmë nga Serbia ka dhëruar 32 paleta me ngjyrë për të renovuar shtëpitë të tyre. Kompania jonë do të dhërojë disa materiale për të eliminuar mjukën e shtëpive në lagjet Hasanbek, Stajkovs, Smilkovs dhe Straçinc. Bashkë me dhurimin e ndihmave nga firma, në shtëpit ku ndodhe ajo kishte edhe persona që këshillonin për mënyrën se si duhet të përdoren bojrat për lyerje. Na drejse stava vo polikolorot. Në ngjyrë vihet edhe një ngjyrë tjetër me sasi më të vogël të dhëruar nga ne. Ajo shërben për të eliminuar mjukën nga shtëpitë, e mirë është që nuk do të ketë më mjuk. Sipas Bejahudin Shahabit, ky donacion ka kushtuar rreth 4000 euro, me çfarë u shkarkuan dy kamion nga 12 ton materiale rinovuese. Ndihma do të ndahet për 100 familje nga dy kova me boj për lyerje dhe nga dy thas me ngjitse pllakash. Sonte mund të thyhet rekordi i tifozërisë për klubin e Shkëndijes. Ekipi të tovar sonte pret në ndeshjen e kthimit belgët e Gentit, ndërsa në stadiumin Filipi II në Shkup mbi 16000 veta do të bëjnë tifo për Shkëndijen. Shohim tani bashk pritjet e tifozëve për këtë lojë. Shumë të tillë kanë pritur në rend në Shkup për të prerë një bilet për ndeshjen e Shkëndijes me Gentin. Në fakt mbi 16000 veta kanë rezervuar vendin e tyre për këtë lojë, e cila do të vendos për të ardhmen e klubit e tovar në fasën e grupeve për Ligën e Evropës. Të përbashkët kanë bindjen se në ndeshjen kthyse do të fitoj Shkëndija. Ne do të shkojmë me shokët tonë, ta shohim ndeshjen. Jemi shumë të kënaqur që një ekip shqiptar inshallah dhe shkon në Europa League. Rezultati mendoj se 2-0 do të shkojmë. Tifoz tjerë besojnë se Shkëndija do të shënojë më shumë se 2 gola. Me një shok dhe 100% fitor. E Shkëndijës, po. Po, trenja. Se ka interes të madhë në sfidën e ashme të klubit e tovar, e thonë edhe shqicit e biletave në Shkup. Atyre u kanë betur vetëm 10% të stokët që kishin përshitje. Pa, do sega, se prodajnë... Deri tash janë shitur numri më i madh i biletave. Nuk i di se sa janë shitur në gjithë Maqedoninë, por tek ne janë shitur mjaft shumë bileta, rreth 6-7000 bileta. Gjithë tribuna jugore është mbushur vetëm nga kjo pikëshitje. Në këtë biletari kanë betur edhe shumë pak bileta, ndoshta më pak se 500. Për Shkëndijën do të bëj tifo sonte edhe Borçi, i cili bleu bileta edhe për 4 shokë të tjerë. Bleva 5 bileta, do të shkoj me shoqëri dhe shpresoj që sonte do të shkoj më tej. Zëvendësi i klubit të futbollit Shkëndija, Faton Zhilpehari, tha për televizionin 21 se deri në ora 17:00 numri i biletave të shitura në gjithë vendin është mbi 16000, ndërsa pret që kjo shifër të shtohet nga shitja e biletave në hyrje të stadiumit. Për të mbledhur sa më shumë tifo për ekipin, klubi ka vendosur që çmimin e biletës të ul nga 200 në 100 denar. Pra Shkëndija e Tetovës sonte përballet me Gentin e Belgjikës për garat e Ligës së Evropës. Është ky një moment historik për Tetovarët, të cilët besojnë për një kualifikim në fazën grupore. Në stadium gjendet gazetari Artan Uhiwa. Artan? Po, edhe gjendemi pikërisht pranë stadiumit, Arena Filipi II këtu në Shkup, ku Shkëndija e Tetovës sonte do të zhvillon ndeshjen kthyese me Gentin e Belgjikës. Ndeshja e parë, siç dihet, përfundoi me rezultat 2-1, ndërsa Tetovarët shpresojnë për një rezultat pozitiv që do t'i plasonte ato në fazën grupore. Siç po e shihni, edhe pse ndeshja fillon në orën 20, ato tifozët tashmë kanë filluar të grumbullohen këtu në stadium. Interesimi është mjaft i madh i tifozëve, por është një problem i vogël pasi që dihet stadiumi Arena Filipi II nuk ka parkinge për tifozët. Tifozët janë parkuar diku me kilometra larg stadiumit për të ecur më pas në këmbë deri në stadium. Forcat policore i ndalin veturat të diku afër deri te qeveria, më pas tifozët duhet të ecin në këmbë. Sot edhe nga Tetova janë nisur rreth 40 autobus të mbushur për plot
tifos të cilët ishin me ngjyrat kuqezi. Ndryshe Shkëndija sonte, pra mund të shkruaj historinë pasi që për herë të parë në historinë e futbollit të Maqedonisë një ekip nga ky shtet mund të kualifikohet në fazën grupore. Nga klubi i Shkëndijës janë shprehur optimist se mund të kalojnë Gentin belg. Evi. Të shpresojmë Martan se sonte Shkëndija do të arrijë një rezultat të kënaqshëm dhe do të realizohet kështu ëndra e të gjithë tifozëve të klubit të futbollit të Shkëndijës dhe lojtarëve. Faleminderit Artan. Qyteza Matrice është rrafshuar me tokën, bërin në 250 numri të vdekurve nga tërmeti, 13 viktima nga sulmi në Universitetin Amerikan në Kabul, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sulm mbi të ardhmen në Afganistanit. Keri në Xheda të Arabisë Saudite, takime multilaterale për krizën në lindjen e mesme. Zbulohet një planet i ngjashëm me Tokën, Proxima B, 40 dritë larg planetit tonë. Ambasadori amerikan në Kosovë Greg Delaway në një intervist tha se nuk është e mirë që të përdoret gaz locjellës dhe dhuna të kthehet në kuvendin e Kosovës për arsye se e kthen Kosovën në vitet e 90-ta. Marveshja e demarkacionit me Malin e Zi, sipas ambasadorit amerikan në Kosovë, duhet të ratifikohet më një shtator. Se kjo marveshje nuk do të ratifikohet me një shtator. If it doesn't pass, mendoj se është në interesin e Kosovës që kjo marrëveshje të kalojë me një shtator. Pozita e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në këtë çështje është shumë e qartë. Komisioni për demarkacionin e kufirit ka identifikuar të njëjtin kufi cili është në planin e Atisarit. Është i njëjti kufi që Kosova ka qenë, me cilën Kosova është në Institutin Gjeografik të Europës, dhe është gjithashtu edhe kufiri i njëjtë me cilin Kosova ka shpallur pavarësinë dhe është i njëjti kufi që është në qindra mija flamuj. Tu ka të tillë që dëshirojnë që të krijojnë nacionalizëm dhe ksenofobi dhe që nuk dëshirojnë që këto vizat Schengen tu të lejojnë qytetarëve të Kosovës, sepse ata nuk kanë probleme me vizat. Po aq e rëndësishme sa rezultati i votës në meni shtator është me rëndësi që ky votim të ndodhë një dhunë shtesë politike si që është gazi locjellës, granatat e dorës, e gjërat në gjashme, edhe më tutje do të ashtyen Kosovën edhe më tepër mrapa në procesin e integrimit. Ditëve të fundit janë publikuar disa bisedat të përgjuara të zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike të Kosovës, të cilët kanë dëshmuar ndikimin dhe kontrollin që kanë këta zyrtarë në institucionet dhe sidomos në procesin e punësimit në Kosovë. Si i keni parë gjitha këtu? Unë e kam përcjellur këtë rastin Pronto 2 me kujdes dhe unë e kam shumë të qartë pse njerëzit janë të zemruar edhe të frustruar me këto biseda. Unë me siguri se nuk do të shiroja që zyrtarët e vendit tim të kenë biseda të tillë. Ne i mbështesim institucionet e Kosovës që janë duke i shqyrtuar këto bisedat incizuara telefonike dhe shpresoj se ata do të lejohen që ta bëjnë punën e tyre në mënyrë varur nga çfarë do presione, nga çfarë do interesa të jashtme. Mendoj se mënyra e vetme që të ecet përpara me këto çështje është që njerëzit shohin se ato me to po merren profesionistët, prokurorët profesionistë në mënyrë profesionale dhe ata janë imun ndaj interferencës politike. Dhe është ky një fakt, zoti ambasador, një dëshmi se luftimi i korrupsionit në Kosovë duhet të nisë pikërisht nga niveli më i lartë i liderëve të institucioneve. Mendoj se luftimi i korrupcionit duhet ndodhë në të gjitha nivellet. Dhe keni gjëra duke filluar nga qytetarët që duhet paguajnë për dokumente personale, apo njerës që aplikojnë për benefite qeveritare cilat nuk i kanë fituar, apo zyrtarët e lartë që marrin mito e kështu me radhe. Pra këto janë gjitha dukuri që institucionet e Kosovës duhet i luftojnë dhe të ndërpresin. Qytetarët do të fillojnë të kenë më tepër besim në gjyqësorin dhe në prokurorin, kur shohin arrestime dhe gjykime për krime cilat ata janë dëshmitarë se ndodhin ditë për ditë.
Edhe gjatë natës, qyteti Amatrice u trondit nga dy lëkundjet të tjera të tokës 5.1 dhe 5.4 shkallë të Richter. Ndërkohë që po vazhdojnë operacionet e shpëtimit, autoritetet druajnë se numri i viktimave mund të tejkaloj ato të tërmetit të vitit 2009 që goditi Aquilan, ku humbën jetën 300 persona. Numri i të vdekurve nga tërmeti shkatrues në Italinë qendrore po vazhdon të rritet ndjeshëm pasi ekipet e shpëtimit punuan gjatë gjithë natës në përpjekje për të gjetur të mbjetuarit nën rënojat e qytetit të rrafshuar me tokën. Mëngjesi sot me gjeti Amatricen të shkatruar, ndërkohë që punëtorët e emergjencave edhe ata të shpëtimit nuk ndalen punën, edhe pse toka poshtë këmbëve të tyre vazhdoi të dridhet, ku edhe u regjistruan dy lëkundje të fuqishme, 5.1 dhe 5.4 të shkallës Richter. Hotel Roma, objekti së cilës u shemb në qytetin e vogël të Amatriches, kishte rreth 70 mysafir dhe deri më tash janë gjetur vetëm 7 trupa, ka thënë kryetari njërit prej qyteteve më të dëmtuara nga tërmeti të mërkurës. Ne jemi ende duke e përdorur njësitin e qenme në operacionet e kërkim shpëtimit dhe kemi vënë në përdorim të gjitha mjetet, të gjitha informatat që kemi ndaj me të gjitha ekipet dhe ne jemi duke punuar në gjetjen e sa më shumë të mbjetuarve, por shanset për të gjetur të mbjetuar në këto gërmada janë, nuk e di, sfiduese. Ne duhet të vazhdojmë të kërkojmë, të shpresojmë dhe të besojmë se ende do të mund të shpëtojmë ndonjë të mbjetuar. Ne jemi në luftë me kohën. Zonat të tëra të Amatriches, njërit nga qytetet më të bukura historike të Italisë, janë rrafshuar nga tërmeti. Numri i banorëve në katër qytetet e goditura nga tërmeti gjatë verës 10 fishohet, pasi që ka shumë turist dhe vizitor. Prandaj edhe shumica prej të vdekurve apo të zhdukurve besohet se ishin turist. Zyrtarët druajnë se numri i viktimave do të vazhdoj të rritet edhe më tej. Numri i të vdekurve, sipas të gjitha gjasave, do të jetë më i madh se sa ai i tërmetit më të fundit që goditi qytetin qendror të Italisë, L'Aquila në vitin 2009, ku mbetën të vdekur më shumë se 300 njerëz. Përpjekje për të gjetur zgjidhje për konfliktin e Jemenit dhe luftën civile në Siri, sekretari amerikan i shtetit John Kerry ka filluar takimet në Jeddah të Arabisë Saudite me përfaqësuesit e vendeve të gjirit arabik. Sekretari amerikan i shtetit John Kerry në takim me zëvendës princin e kurorës të Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, bisedoi për mënyrat se si mund të jepet fund konfliktit të Jemenit dhe të rifillojnë bisedimet e paqes mes palëve. Televizioni Arabia ka publikuar pamje ku shihet Kerry dhe bin Salman rreth një tryeze të rrumbullakët, ku thuhet se kanë biseduar për krizën në lindjen e afërt. Sekretari Kerry ka mbërritur në Jeddah nga Nigeria për të biseduar me udhëheqësit e Arabisë Saudite dhe shtetet e tjera të gjirit arab lidhur me situatën në këtë rajon. Kerry do t'i njoftoj palët edhe me rezultatin e bisedimeve të fundit SBA Rusi rreth bashkëpunimit ushtarak lidhur me Sirinë. Mbështetja e këtij plani nga rendet e gjirit është jetike pasi që ato kanë ndikim mbi opozitën në Siri të përfshira në luftën civile në Siri. Ndërsa Rusia dhe Irani e mbështesin presidentin sirian Bashar al-Assad. Bisedimet vijnë pasi që rebelët sirian të mbështetur nga forcat speciale turke, tanket dhe avionet kanë hyrë në njërin nga bastionet e fundit të shtetit islamik në kufirin turko-sirian në sulmin më të madh të Turqisë të mbështetur nga SBA. Departamenti i shtetit ka bërë të ditur se Kerry do të takohet me homologun e ti rus, Sergei Lavrov, në Gjenevë të premten në përpjekje për të mbyllur një marveshje për bashkëpunim të mundshëm ushtarak dhe ndarjen e informacioneve të inteligencës në Siri. Një zyrtar i lartë i departamentit të shtetit, i cili nuk pranoj të jap holësi për propozimet e Kerryt, bëri të ditur se takimi multilateral në Jemen është projektuar për të ofruar ide dhe iniciativa për të vënë në rrugë të duhur diskutimet politike dhe për të arritur një zgjidhje me mjetet diplomatike. Një raport vjetor i Kombeve të Bashkuara për fëmijët dhe konfliktet e armatosura vënë në dukje se Arabia Saudite ishte përgjegjëse për 60% të vdekjeve dhe lëndimeve të fëmijëve në Jemen vitin e kaluar. Ndërsa Arabia Saudite ka thënë se informacionet e publikuara në këtë raport janë të pasakta. Ministri i Jashtëm i Turqisë Mevlut Çavuşoğlu në një takim me gazetarët ka shprehur vendosmërinë e qeverisë turke për të vazhduar luftën kundër grupeve ekstremiste dhe shtetit islamik. Turqia do të ofrojë mbështetje të plotë për operacionin për marrjen e kontrollit të qytetit kufitar sirian të Jarplus nga shteti islamik, ka deklaruar ministri i jashtëm i Turqisë Mevlut Çavuşoğlu, pasi rebelët sirian thanë se janë duke përgatitur një sulm nga toka turke.
Lufta jon kundër grupeve terroriste do të vazhdojë si brenda ashtu edhe jashtë vendit. Turqia ka qenë shumë efikase në sulmet kundër shtetit islamik. Lufta jon kundër shtetit islamik do të vazhdojë deri në fund, si në parandalimin e kalimit përmes Turqis, por edhe me sulme direkte të artilerisë son. Vetëm prej sulmeve nga kampi Bashika kemi vrarë 640 terroristë të shtetit islamik. Operacioni është i rëndësishëm për sigurinë e Turqisë, tha Çavuşoglu në një konferencë për shtyp në Ankara. Turqia nuk dëshiron të shoh policinë kurde, e cila tashmë kontrollon gastrat të mëdha në veri të Sirisë, në qytetin strategjik kufitar. Çavuşoglu ka thënë gjithashtu se Partia e Punëtorëve të Kurdistanit dhe Shteti Islamik i kishte shtuar sulmet në Turqi që nga përpjekja e dështuar për grusht shtet më 15 korrik. Përndryshe, qysh prej Puçit, Ministria Jashtme Turke ka pezulluar më shumë se 330 punëtor, ndërsa 31 janë shpallur në kërkim. Sulmi në Universitetin Amerikan në Kabul ka lënë të vdekur 13 persona dhe 2 sulmuesi dhe 10 të tjerë të plagosur, ka njoftuar forcat e sigurisë afgane. Sulmi nisi mbrëmjen e së mërkurës me një shpërthim për të pasuar më pas me të shtëna armësh të cilat përfunduan pas 10 orësh. Sulmi armatosur ndaj Universitetit Amerikan në kryeqytetin Afganistanit Kabul i ka kushtuar jetën 13 personave, 7 nga të cilët student. Dy agresorët u qelluan për vdekje nga policia gati 10 orë pas shpërthimit që shënoi dhe fillimin e sulmit në kompleksin universitar. Më shumë se 700 student dhe punonjës kanë shpëtuar, pasi mbetën të ngujuar për një kohë të gjatë në për auditore. Sulmi nisi mbrëmjen e së mërkurës dhe forcat e sigurisë ndërhyjnë më njëherë. Goditja si pas zyrtarve vendas ishte komplekse. Shumë nga studentët kanë mbyllur nga brenda dyrët e klasave mësimore me banka dhe karike. Disa prej tyre arritën të largon në përmjet daljeve të emergjensës, dërsa disa u hodhën nga dritarët. Askush nuk e ka marrë ende përgjegjësinë e epizodit të dhunës të cilësuar nga Departamenti Amerikan i Shtetit si sulm mbi të ardhmen e Afganistanit. Më herët gjatë këtij muaji një profesor amerikan dhe kolegu i tij nga Australia u rrëmbyen në Kabul, ndërsa vendodhja e tyre ende nuk dihet. Universiteti i sulmuar u hap në vitin 2006 me mbështetjen amerikane. Shkencëtarët kanë zbuluar një planet të ngjashëm me Tokën i cili sillet afër diellit. Planeti Proxima B gjendet 4 vjet dritë larg Tokës, ndërsa u zbulua nga të dhënat e teleskopit në Observatorin Europian Jugor në Kili. Shkencëtarët e një ekipi të udhëhequr nga britanikët kanë njoftuar se planeti Proxima B, i ngjashëm me planetin Tokë, gjendet 4 vjet dritë larg Tokës dhe rrotullohet rreth diellit Proxima Centauri, i cili është ylli më i afërt me diellin. Shkencëtarët e kanë zbuluar këtë planet nga të dhënat e teleskopit në Observatorin Evropian Jugor në Kili, i cili monitoron ndryrimet e dritës nga yjet për të përcaktuar praninë e planetit. Proxima B ka një masë më të madhe, 1.3 herë se të Tokës, por orbitat e saj janë më afër diellit të tij. Ai rrotullohet rreth diellit çdo 11 ditë. Për shkak se ylli është më i dobët se dielli, Proxima B mund të jetë zonë ashtu quajtur e banueshme, pasi ajo nuk është as shumë e ftohtë dhe as shumë e nxehtë, që të mbështesë jetën dhe temperaturat mund të lejojnë praninë e ujit të lëngët, kanë thënë studiuesit. Por ende nuk dihet nëse ky planet ka atmosferë apo përmban ujë. Shkencëtarët kanë zbuluar më shumë se 3500 planete jashtë sistemit diellor, por Proxima B sjell një mundësi për misionet në hapësirë në të ardhmen. Kompania amerikane Newtonomy ka prodhuar vetura që mund të lëvizin pa vozitës. Këto vetura në industrinë automobilistike janë bërë hit fal kompanive teknologjike si Google ose Uber. Taksi veturat vetë udhëheqëse të një kompanie jo të njohur kanë filluar me provat për vozitje në Singapur. Veturat që udhëheqen vetë një kohë të gjatë janë hit në industrinë automobilistike fal kompanive teknologjike si Google ose Uber, të cilat shpallin taksi vetura autonome edhe në Pittsburgh. Në Singapur, këtë lloj veture pa vozitës e shpiki kompania amerikane Newtonomy dhe tani për tani vozitja është pa pagesë. Edhe pse veturat ngjiten vetë, në veturë do të ketë një vozitës që do të mbikëqyrë se si punon teknologjia e re.
Newton Omi është kompanie re me vendqendrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila zhvillon software për ato lloj makinash dhe e cila është themeluar nga dy hulumtues në vitin 2013 nga Universiteti MIT. Newton Omi nuk prodhon makinë, por përdor modelet e vogla elektrike të Renault dhe Mitsubishi. Në prova marrin pjesë vetëm 6 vetura të pajisura me sistem nga laser dhe kamera që mundësojnë vozitjen pa vozitës. Për prova është ndarë një pjesë e vogël me 4 km katror larg qytetit. Nga qyteti i Bukur i Ohrit, ku përmbajt festivali Trubadurat e Ohrit, do t'lidhemi me gazetaren Dardana Sadiku, e cila do t'na informoj me detajet se si kanë kaluar netët deri më tani dhe çfarë do të ndjekim sonte në këtë festivali cili transmitohet drejt për drejt në televizionin 21. Dardana, nëse dëgjohemi, linja për ty. Po, i vetë dëgjohemi, po lajmërohem pikërisht nga qyteti i Bukur me liçenin më të bukur në botë, ashtu siç edhe e kemi prezantuar. Këtë ditë po mbahet festivali Ohri Fest ose ndryshe Trubadurat e Ohrit. Mbrëm ishte mbrëmja e muzikës pop, ku garuan këngëtarën nga Maqedonia, ndërsa sot do të kemi diçka krejtësisht tjetër, do të kemi këngëtarën nga tër Ballkani, pasi që është mbrëmja internacionale e festivalit. Mbrëm ishim, do të thotë, një ekip mjaft e mirë, ja kaluam shumë mirë. Besoj që edhe këngëtarët pjesëmarrës u ndanë mjaft të kënaqur me çmimet që fituan. Presim që edhe sot të jetë një mbrëmje mjaft e mirë dhe një organizim i tillë besoj që do të shpërblehet edhe në fund. Kemi një mysafir special, do të kemi një surprizë për mbrëmjen e sotshme, por nuk do ta zbuloj që tani, pasi që do të shohim më vonë se kush janë ata ose kush është ajo. Do të na kthejnë shumë prapa në muzikë, në hitet të cilat ndoshta ne rinia jo, por prindërit tanë sigurt i kanë ditur përmend, që i kanë kërcyer dhe kanë vallëzuar me ta kudo që janë ndodhur. Mirë po le të mbetet surprizë, ashtu edhe siç e kemi paralajmëruar për në fund. Në rregull, Dardana, të falenderoj për këtë informacion dhe shpresoj që sonte të jetë një natë po aq e bukur, ndoshta sa të kaluar atë mos edhe më shumë. Emri nuk ishte në agjendën e Kocias, po Poski, qytetarët të dinë, Greqia s'është armike. Komisioni ad hoc është bllokuar, a do të ndërhyj faktori ndërkombëtar? Nga e hëna në Prokurorinë Publike Speciale dëshmitar të ri, nëse nuk i sjell ftesa e dyti, sjell gjyqi. Sonte loja kthyese Shkëndija Gent, mira tifoz në Shkup duan fitoren e tetovarve. We'll be right back.
pak në emisionin 10 minuta i ftuar Armen Dalimi. Ju falenderojmë që përzjodhët televizionin 21 të informojnë e mëngjarit më të fundit. Mirë mbeqi.